Shtrejtjen, spesat e të motin të nësaj. Bilesi i vjetin katastrofë. Një spes i grekut morë 5 euro kilogram. Shtrejtjen, po. Jam shtrejtjen, jam. Ti me 3-400 euro që më mund të jo. Shamull për e bëjt 3-400 euro, edhe ato kur ti merë dikush të japë ka 2-3 muaj. Ho, për sprejken heq. Preferimet për ata që i blenë rolën e shtrejtjen, me kun maliri kishë mblenë dhe na ma shpesh. Po t'ka dhe jenë njerëzit pa punë. Thak me dohën dikuj që kom punuar 26 vjetë e kom pensionin 100 euro të plesnis, s'kam që me full ma shumë. Kënë blesi vjetë? Kom bleja, po kemi bleja ka pak veqë pak, që shush duhet me konsumua 5 dhe perimet, pak më konsumimi ma i valeshëm i blemi në ma shpesh. Po për shembull, po është kilogrami për speca, për domate? Po shtrejtjen, specat e domatin të nësaj, bilesi vjetë në katastrofë. Dhejt në bohë neve dhe në sera që i milëm, jenë katastrofë. Ta është një spes i grekut morë 5 euro kilogrami. Me morë të Macedonit, taj kur të pishë po hupë krejt, s'ki se me thonë më shumë. Më si marë kumë më shumë. Do me thonë përveç qmimit po është edhe kualiteti dhe ta? Po, janë kualiteti, taj grekut edhe që është, që së është i mirë për neve, është venë, ma bre projektorat e, është artiklu i qina është ma i mirë. Sa i përbalojnë në qmimit si shëqërinë? Unë e përvecës më e përbalaj. Unë e flasë vesë për veti, por tjetër kanë së mojnë flasë. Jam nëna të orë familës, me këshyën me blejtë gjithë, për me peri, me që është duhet me përdorë, pasha zotës më edhe. Edhe për juve po është edhe fështirë? Po, është edhe fështirë, po. Shtrejtjen, pak shtrejtjen, pak shtrejtjen, po që me më, ka njerë të të mdi, po dikë shtonet, për në gjenë e shtonë. Sa ke blej për shumë si vjeta, ke blej për më dhe peri? Që, kom blej mula. Këmë li mulla, qëtu. Sa po kushton qmimi për një kilogram speca ose domate që bi blenë? Ulla, shu që a blenë ma shpesh tonë. Aja blenë ma shpesh, unë ma rollë. Qëta shkenë 50 cent, qëta mulla kënë lirë pak, që për të kënë zli. Krasim me vitin e kalun, apo do kënë si vjetë ma shtrajt, a ma lirë shmimet? Jenë pak ma lirë, i ka niru pak pa pak. Do jenë ma shtajt, do ma lirë, për në regullë të kësë këtë kur, në në Balkanin. Edhe si pas ti me standardin të me krahasua, janë të shtrejta? Shtrejta janë po, janë shtrejta, janë shtrejta, që mi po të është. Kallën i mirë. Të të është qenë të unë të kësajt e këmë bezbelin pak shtrejt, po pa të zbonë. Sa po shko një kilogram domate që e ke blejt për shambullë? 3 euro. 3 euro. Spesat? Spesat 2 gjys, 3 euro ta. Për standardin të unë, a janë qmimet shtrejta? Pa janë, pa që me bot ashtë, ka me shku. S'kem që me bot, dhe t'i shtrejt sa dërën, do t'ashtë. Ka edhe me rëga për shemëll një pendi një qenere që me bot. Pa duhet vëlloj, gje, hu. Po, ma pak për i milin, ma pak për merën me këtë punë. Mu nalë me këshin mirë, mu merë me të, s'ka logari heq. Se s'ki ku mi quatë, kur kusht i merë. Të gjithitin që të rrimë një salatë që atë, A e vesh këtë kallë dhe që që. A menon që institucionet duhet një janë gjitë dorën? A, gjithë qyshna, pas për këshirin që asëfër tash. Qka duhet me bësë, pas të e? Pa, duhet me dhomë, me këshirë gjinja që shpërnojnë. Me ju një muë me diqka që ka nevoj. E ka nevoj vëlloj, nështë për 80% ka nevoj me ju një muë. Grasi me po, gëta është jetë është rejtë të në Po qyshja. A me njës me pagat këtyvit me mërnu, mësë me pas diqka për vetë këtë tributit tënë, të së mërë nasë 5 ditë më të rrëgë. Sruja, ujtë, bërlogu, mjekësia, ti me 3-400 euro që më mund të jo. Shamull për e bëjt 3-400 euro, edhe ato kër ti mërë dikush që japë ka 2-3 mujë. Kështë që se këshirë kërë kërë shumë. Ka për qeverimet e do më zdojsh me janë ka të janë. O, për sprejken heq. Qëta është nështë alerohen pak, bo vaki për jetë. Edhe një muja dhe janë.